Po, Pesar të kërkojnë ndjes, do të shkëpuz vetëm pak momente, pasi në këto momente po flet Agrosheja, i kryetari i Partisë Punësia, në dalje për mediat. I ktheu në euro dhe e bëri rritjen me rreth 80% në 10 vjet. Po si që dhënë e vërteta? E vërteta është që pensionet në 2013 ishin një pensioni mesatar. Në 2013 ishte 125.000 lek. Në 2023 ishin pensioni mesatar është 183.000 lek. Dhe rritja është me 26%. Praktikisht i bie 382 lek në vit më shumë. Dhe 26-ën e bëri 83% duke mashtruar pensionistët që qartësisht masë nuk kuptojnë nga ekonomia, po e din se sa lek ka në xhep. Dhe me një mashtrim, para të gjithëve në prime time, e bëri 26% 83%. Si? Duke bërë krahasimin, para se të bënde krahasimin, i ktheu njërë në euro, dhe me që leku është përforcuar në këto vite, i rriti gjoja pensionit me 83%. Kjo është një tallje. Një tallje e bërë haftas, për të cilën nuk flet askush në fakt. Është e pa falshme që një kryeministër që është aty për të rritur pensionet, për të përmirësuar jetën e qytetarëve, del dhe mashtron thjesht me një hile duke i përllogaritur jo në lek, por në euro. Pensionet e qytetarëve shqiptar mesatarisht janë rritur me vetëm 382 lek të reja në vit. Praktikisht as inflacioni. Po të llogarisim inflacionin që në këto vit, në këto 10 vjet ka qenë pothuajse 30%, praktikisht pensionet e shqiptarëve jo vetëm që nuk janë rritur, por janë ulur. Dhe këtë fakt Rama e ka transformuar me këtë hilen e vogël, duke i quajtur gjoja pensionet kanë kaluar. Shikojni ku e vëgjistin e Dirama, nga 101 thot në 183. Faleminderit.